Qoftë nduar Jezu Krishtit, të dashur dëgjues të Radio Maria Kosovë, nga familja kushtuar Rengjëve të Hyjut në Ferizaj, paqe dhe bekime. Megjithëse këtu po punohet në restaurimin e tempullit kushtuar Rengjëve të Trojës, do mundohemi që ta shijojmë heshtin dhe butësinë konkrete të Rengjëve, si dhe rëndësinë e tyre për jetën tonë. Në vazhdim në rubrikën sonë mbi engjëjt, sot do të mësoj më shumë mbi rolin dhe praninë e engjëjve në jetën e apostujve, të cilët kishin marrë një mision as pak të lehtë nga mësuesi i tyre Jezusi. Shkonin në mbar botën dhe predikonin lajmin e gëzueshëm, siç lexojmë tek Ungjilli i Shën Mateut 28:18 deri në 20. Që ta dëgjoj më konkretisht, pra po citoj fjalët e Jezusit: "Më është dhënë çdo pushtet në qiell e në tokë, prandaj shkoni e bëjni nxënësit e mi të gjithë popujt, pagëzoni në emër të Atit e të Birit dhe të Shpirtit Shenjtë, mësoni të zbatojnë gjithçka ju ka urdhëruar dhe ja, unë jam me ju gjithmonë deri në të sosur të botës." Kështu që në jetën e kishës së parë, por në përgjithësi edhe në ditët tona, prezenca e Jezusit në jetën e besimtarëve në shumë situata përqohet edhe nëpërmjet engjujve. Këtë më së miri e vërejmë në jetën e apostujve. Sfidat e apostujve nuk ishin as pak të lehta, por ata, pa kurrfarë hezitime, madje plot gëzim, qëndronin te përkushtuar misionit të tyre. Ajo që për ne është e më rëndësishme është se engjujt janë të përfshirë fuqishëm në projektin e shpëtimit të njerëzit. Tek Luka Ungjilltar 15:10, lexojmë se si gruaja që e kishte humbur që sendin më të çmuar klit: "Gëzohuni me mua se e gjeta drahmën që më pat humbur." Dhe vazhdon Ungjilli: "Po kështu, unë për ju them, bëhet gëzim në mes të engjujve dhe të hyut për një mëkatar që kthehet." Kemi shumë raste të ngjashme në shkrimet dhe dëshmitë që na japin apostujt. Si për shembull mund të lexojmë për ju jap këto citatet: letra Efezianëve shën Pauli 3:10, apo ajo letra parë Timoteut 5:21 dhe shumë e shumë vende të tjera. Engjujt, duke ofruar lutjet në altarin qëllor, si mas Folesis 5:8, ata u shërbejnë të krishterëve, mbrojnë njerëzit e ndërgjeshëm dhe i nxjerrin nga telashet, si që shojmë shumë raste, si dhe mas të veprat e apostujve, mund të lizojmë raste në 12, 6 dhe në 11 e kështu me radhë. Si që kemi mësuar në misionet e kaluara, engjët i shërbejnë Jezusit në kapërcimin e tundimit në shkretir, të Marku 1:13, dhe në agonitë në Gjetseman, Luka 22:43, ata zbresin dhe ngjiten mbi Jezusin, Gjorni 1:51, gjë që të regon se sa shumë kujdeset hyu për Jezusin dhe sa drejt për drejt është e lidur vetrinia shenjt me shërbimet e ngjëllore. Engjët janë gjithashtu lajmëtar dhe një lloj instruktorësh në besimin e ri. Përveç rolit të tyre, shumë do me thënës për jetën e gjën pakëzuesit, të Jezusit, se që kemi dëgjuar më heret, nga lindja deri te ringjallja, prezenca atyre në jetën e Marijës dhe të Jozefit, si që lezojmë të kun katërën gjimtarët, engjët nga së afrëmi e përcjellin edhe jetën e, dhe misionin e apostujve. Andaj pëndalim i tash tek engjët jetën e apostujve. Ngjarjet dhe ndërhyrjet të panumërta të engjëve lidhen me jetën e apostujve, të cilët kishin marrë misionin jo të vogël nga mësuesi i tyre,
për hapin e shelbimit të shpirtrave, por pa armë, pa kuaj, pa para, pa fuqi të kësaj bote, vetëm me fuqi shpirtërore dhe me dashuri. Kjo ishte fuqia që kishin marrë apostujt nga mësusi tyre. Të krishterët e parë u ishin nënshtruar persekutimeve dhe përndjekjeve shumë të egra, persekutime të ngjashme, për fatë keq, po ndodhen edhe në ditë tona të krishterëve, si do mas kisha katolike, unë shumë e përndjekur sëtë në botë, që duhet lutimi për këtë, por edhe shumë njerëz pa drejtë, anë e kanë globit, që povuin nga përndjekjet e ndryshme që përbën me motive të ndryshme. Për këthejmë i temës, e njët ishën shumë afer njerësve në këto sprova, si në lirimet nga burqet, ashtu dhe në nëzitjet për të përhapur misionin e shëllbimit edhe jashtë ambientit Izraelit. Këto ngjarje dhe shumë të tjera, ngjashëm këtyre, që i lexojmë në Bibel, nuk janë vetëm histori të kaluara apo të përmbyllura, që ka ndodhur dikur personave të saktuar, të cilët tani i kujtojmë si ndodhje interesante, apo si rrëfime të bukura. Ato kanë peshën, rëndësinë, edhe thirrjen, edhe për ne dhe në ditët tona. Ndërhyrjet e engjëjve në jetën e apostujve evokojnë dhe inkurajojnë vëmendjen tonë për të kuptuar se si kujdesi tyre vazhdon gjatë historisë njerëzore, mandje vazhdon edhe në ditët tona me njerëzit rreth nesh, por edhe me ne personalisht. Këtë dëshmojnë edhe në gjeneratët të tëra të pasqyruara si në shkrimet e studiuzve të njohur, ashtu edhe në përvojat e shenjtërve. Për të parë, pak ma konkret, prezencën e engjëve në jetën e apostujve, po i veqojmë disa raste, shembull i pari apostujve që në Shënbjetri. Në librin e veprave të apostujve, 12:6-11, gjenë një histori shumë prekse për arratisën e mrekullueshme të apostullit Pjetur nga burgu. Herode Agripa i parë, mbreti asaj kohe, e arrestoi Pjetrin dhe synoi ta nxjerrte para publikut pas krembimit të Pashkës. Ndërsa ishte në burg, Pjetri u lidh me zinxhir midis dy ushtarëve brenda një qelie që për më shumë siguri ruhej nga dy palë roje. Megjithatë, natën u shfaq një engjëll i Zotit duke bërë që një dritë të ndriçonte në qelinë e burgut. Engjëlli e zgjoi Pjetrin, i hoqi prangat dhe e nxorri nga biruca. Gjatë gjithë kohës, Pjetri mendonte se po përjetonte një vegjim, duke mos e kuptuar që veprimet e engjëllit ishin një realitet. Se si ndodhi saktësisht kjo ngjarje, jo rëndomt e lirimit të parit të apostujve nga burgu, nga ana e engjëllit, duke e shpëtuar atë nga dora e tiranit Herod. Le të dëgjojmë pra rrëfimin e Shën Lukës, autorit të veprave të apostujve. Atë natë, para ditës që Herodi kishte caktuar të nxjerrte para popullit, Pjetri flinte mes dy ushtarve, i lidhur në dy palë hekura, e para derës rojtarët e ruanin burgun. Dhe ja, engjëlli Zotit u duk dhe një dritë e ndriçoi dhomën. Engjëlli i ra Pjetrit në ije, e zgjoi dhe i tha: "Qohu shpejt, prej duarve i ran hekurat." Engjëlli i tha: "Ngjeshu dhe lidhi sandalet." A i bëri ashtu, përsëri i tha engjëlli: "Vishë petkun tënd dhe eja pas meje." Pjetri doli dhe po shkonte pas. Nuk ishte i vetëdijshëm se çka po ndodhte me anë të engjëllit dhe se ishte e vërtet, por ai i kujtonte se kishte një vegjim. Kaluan rojen e parë, edhe të dytën, edhe arritën te dera hekurt
që shpije në qytet. Kjo u hap vetë vetiju, ata dollën, kaluan një rrug, e atëre pa pritmas, Angelo nda prej ti. Teksa dollën nga burgu, për fundimit citatit, teksa dollën nga burgu, kaluan pikën e parë dhe të dy të rojës, pa i vënëri askush. Më në fund, arretën të por dhe hekurt që qënte në qytet dhe që u hap vetë. Ata bënd disa hapat e tjerë, ndërsa po largoheshin nga burgu dhe më pas Angeli u zhduk. Në atë moment, Pietri kuptoj të vërtetën, nuk ishte një vizion. Me fjalët e ti, Pietri thirri, tani e di me siguri se Zoti dërgon Angelin e ti dhe me qëroj nga dora e Herodit. Kjo historie e Angelit që lirën Pietër nga burgu ofron një rëfim të jashtëzakonshëm të besimit, ndërhyrjes hyjnore dhe të qëndrueshmërisë së kishës së hershme. Pikrisht, ndërhyrjet e tilla hyjnore për mes angjujve i forcuan apostullit në veprimtarinë e tyre të vazhdueshme përballë përsekutimeve shtetërore të asaj kohe. Kjo ndërhyrje hyjnore erdhi në një kohë kur kisha po përsekutohej ashpër, ndërsa historia shpalosët, mësojmë se Pietri u kap nga mbreti Herod, i cili synonte ta lëndonte pas e ekzekutoi Jakobin, vllahën e Gjonit, për predikimin e Ungjillit. Me këtë ndërhyrje të Angjëllit, Pietri u lirua dhe doli mrekullisht nga burgu, duke vazhduar misionin e tij të përhapjes së vërtetës së jetës. Rasti tjetër është shumë interesant, të cilin e gjejmë në vegimet dhe dëshmitë e shëngjornit apostull dhe ungjilltar. Sipas Gjonit, Angjëllit u krijuan për të lavdruar hyjën rreth fronit të tij. Në librin e tij të zbulesës, Kreu 5, rreth 17-12, lexojmë. Citoj: "Pash dhe dëgjova zërin e shumë engjujve rrëth fronit, qenjive dhe pleqve. Kishte një mori të panumërt dhe mira e mira të tijë. Ata vërtisnin pas zërit e tyre. Qenjë i rrëthuar ashtë i denjë të marë fuqi, pasuri, urtësi, forcë, nderë, lavdi dhe bekim." Përfundimin citatit. Nga shkrimet e apostullit, Gjon, mësojmë se engjët janë një loj tjetër qenje, me aftësi të ndryshme dhe të ndryshme nga njerëzit. Kjo është edhe arsyeja sepse zakonisht jemi të magjepsur për i tyre. Përveç kësaj, kjo magjepsje nuk duhet të kthehet kur në ndë një loj adhurimi, si që përjetoj i njëti apostull Gjon, të cilin e rëfen në librin e tij të zbulesës, Kreu 22, rreth 8 dhe 9. Unë Gjoni, po citoj, dëgjova dhe pash të gjitha këto, dhe kur e pash dhe dëgjova, rasht e këmbët e Angjëllit, që më tregoj që të mund të adhuroja. Dhe ai do të më thot, në asnjë mënyrë, unë jam një shërtor si ti dhe vlezrit e tu, profetët dhe të gjitha ta që mbajnë fjallin e këti libri. Adhuroni hyjën. Përfundimi citatit. Angjëlli pra i përgjegjët, adhurimit të gabuar të Gjonit, mos më adhuro mua, por adhuro Zotin. Angjëllit pra nderohen, lutën dhe falendrohen, por nuk adhurohen. Kjo është edhe doktrinë, dhe më thënë e kishës, vetëm Zoti adhurohet, kurse shenjtrit nderohen. Ashtu dhe engjujt. Pika tre që do ta nxjerrja në pah në këtë rast, do më thënë engjujt në jetën apostullëve, janë përjetimet e shumëta dhe shumë interesante të engjujve që i gjejmë edhe në jetën e Shën Paulit. Shën Pauli shpesh reflet mbi engjujt, në rend të parë duke përkujtuar dhe duke përjetuar mirësin dhe kujdesin e engjujve. Si ndaj jetës e ti, ashtu dhe në përgjësi ndaj nevojave të njerëzve.
Po sjellim këtu dy momente më të veçanta nga përvojat e tij me engjëjt. Njëra ka të bëjë me ndihmën e tyre për shëlbimin e shpirtit, dhe tjetra ka të bëjë me kujdesin konkret të mbrojtjes së jetës së njerëzve dhe të largimit të rreziqeve trupore. Po citoj, a nuk janë thua të gjithë engjëjt shpirtrat e ngarkuar me ndonjë shërbim, të dërguar për të shërbyer atyre që do të trashëgojnë shëlbimin. Letra e Hebrejve 1:14. Ndërsa në një situatë, gjatë lundrimit kur u rrezikua jeta e udhëtarëve, apostulli do t'i inkurajoj ata duke u dëshmuar se asnjëri prej tyre nuk do të vdeste. Por tani po ju porosis, merrni zemër, sepse asnjë prej jush nuk do të birë, thotë Shënpali, me përjashtim të anijës. Dhe vazhdon citati, sonte, mu lajmrua engjëlli i hyjut, të cilit i përkas dhe të cilit i shërbej, e më tha, mos ke frikë, Pal, ti duhet të dalësh para Cezarit, dhe ja, hyju do të afal jetën të gjithë atyre që lëndrojnë me ty. Veprat e Apostullëve 27, 22 deri në 24. Më në fund, Shënpali flet edhe për engjëjt e këqij, të cilët vazhdimisht imponojnë për saktime të dëmshme. Në letrën e drejtuar Galatasve 1:8-19 lexojmë. Po citoj, por nëse ne ose një engjëll nga qielli ju predikoi një ungjill të ndryshëm nga ai që ju kam predikuar, qofti mallkuar. Atë që kemi thënë tashmë, po e përsëris tani. Nëse dikush ju predikon një ungjill të ndryshëm nga ai që keni marrë, qofti mallkuar. Vërtet, apo kërkoj të fitoj mbi njerëzit, apo hyju, apo shkoj pas për të kënaqur njerëzit. Nëse do të bëja më të mirën për të kënaqur njerëzit, nuk do të ishta shërbëtori Krishtit, për vëndemi citatë. Duhet pra të kemi parasysh se përveç engjëllit të hyjt, edhe satani cakton engjëllit e vetë për lajthitje, për mashtrim dhe largim nga Zoti dhe nga shëlbimi i shpirtit. Për të dëlluar ata dhe planet e tyre shkatruse për ne, Shënpali kujton se mund t'i dallojmë, por edhe t'i largojmë nga jeta jonë, vetëm duke thirrur emrin e Jezu Krishtit. Kemë edhe shumë raste tjera, atë sa shkurtimisht, po e kujtojmë rastin e Gjakonit Filip, i cili mori udhëzime nga një engjëll, se ku duhet të shkoj, se që lexojmë tek Veprat e Apostullëve 8:26 dhe sa raste tjera, të përkrahjes, nimas, së këshillave, mbrojtjes së engjëjve në jetën e apostujve. Po e përmbledhemi tani paraqitjen e sotit, me ndjes nështë pak gjurëmës që kemi jashtë. Nga jo që mësojmë, shohim se engjëjt i përkasin botës misterioze dhe mjaftë të padukshme të hyjot. Nërsa Biblia përpiqet që të na afroj me ta, biseda mbi engjujt vën në pah mrekullin e veprimit shpëtim prerës të hyut dhe ekzekutimit besnik të tyre në realizimin e vullnetet të Zotit. Prandaj, duke nderuar dhe falendruar engjujt, ne në fakt e adhurojmë dhe nderojmë vetë hyun e madhë. Engjujt do të shoqërojnë Jezusin në ardhën e tij të dytë, kur ai të vi për të gjykuar të gjallët dhe të vdekurit, Mateu 8:38. Ai do të mbledh të zgjedhurit në anën e tij të djathtë dhe do t'i ndajë nga të liçt, siç dëshmon pra Ungjilli i Mateut 25:31-46. Prandaj, roli i engjëjve është tet i madh. Se cilit prej nesh në caktuar një angjëll në lindje, dhe si që po dëgjojmë nga fjala Zotit,
engjëjt do të shoqërojnë Jezusin edhe në ditën e gjyqit dhe do të kujdesen për ne, për ata që i nderojnë ata dhe mundohen në primityne të duan edhe Zotin. Me këtë për përmbyllim për sot, duke e thirrur ndihmën e engjëjve për jetën tuaj dhe për jetën e gjithë atyre që u kushtohen ndërmjetësisë së engjëjve. Qoftë lëvduar Jezu Krishti nga Undër Mikael Sopi, famulitar në Fericaj.